Përshëndetje nga studia e lajmeve të dashur të leshikues të televizionit 3. Sot është 8 marsi, dita ndërkombëtare e gruas. Televizionit 3 që nisë më të bukur, ja urojmë 8 marsin. Blokun e pari fillojmë me mesazhin e kryetarit të shtetit Pendarovski me rastin e 8 marsit. Kryetari i vendit Stevo Pendarovski me rastin e 8 marsi dërgoi një mesazh në të cilën thuhet: "Sot shënojmë luftën e femrës për një barazi ekonomike, politike, sociale, por edhe në sfera të tjera, përveç vetë dijes më të lartë, për të drejtat e femrës të të gjithë vendimeve dhe programet e miratuara kanë për qëllim që femra të jetë prezente edhe në politik, arsim dhe të dënoj stereotipet. Gratë edhe mëtej nuk janë në nivelin e duhur të prezantohen në politik dhe ekonomi ku sillen vendime kryesore", thot Pendarovski. Ai në mesazh me rastin e 8 marsit shtoi se të gjithë jemi përgjegjës të bëjmë një përcaktim dhe vendim që gratë jenë më prezent. Barazia gjinore është një parakush për një shoqëri të hapur, të zhvilluar demokratike dhe një shoqëri të drejtë, thekson Pendarovski me rastin e 8 marsit. Qeveria ka mbajtur një mbledhje me antarët e Këshillit Ekonomik, ku marrin pjesë përfaqësues të institucioneve të arsimit të lartë, guvernatori i Bankës Popullore, përfaqësues të odave ekonomike, përfaqësues individual të kompanive të mëdha, sindikatave dhe ekspertë të tjerë nga sektori ekonomik dhe financiar, informojnë nga Eldeska. Në takimin e kryesuar nga kryeministri Dimitar Kovalçevski, u diskutua për situatën aktuale ekonomike gjatë gjendjes së luftës në Ukrainë, rreziqe dhe pasoja serioze që paraqet dhe ndikimi i saj në krizën energjetike. Këshilli rekomandoi përkushtimin dhe rëndësinë e marrjes së masave të mbështetura të qytetarëve dhe ekonomisë në kohë krize. U shkëmbien mendime, sugjerimet, propozimet dhe masat e nevojshme që duhet të merren parasysh si ndikim shoqëror në krijimin e politikave për zbutjen e pasojave të krizës më të thella në historinë moderne, thuhet në njoftimin e qeverisë. Shtohet se është duke u përgatitur edhe për analiza dhe masat e reja të mundshme që do të gjenden në shpejt në seancën e qeverisë. Në takim është diskutuar për masat e me mbështetjen e buxhetit për ekonomi, për ruajtjen e likuidimit dhe të vendeve të punës dhe masat e kategorive vullnetare për të zbutur goditjen e çmimeve. Qeveria në përputhjen e kaluar dhe në miratimin e një sër masave ka siguruar rritjen të pagave të pensioneve dhe mbështetjen financiare për kompanitë. Marja e Begut mundësoi sigurimin e vazhdueshëm të energjisë termike për të kalimin më të lehtë të sfidave të krizës ekonomike. Politikat e këtilla kanë dhënë rezultate dhe kanë parandaluar goditje më serioze të çmimeve dhe me të njëjtat politika e qeverisë së përgjithshme, qeveria vazhdon, tha Ilindenska. Kryetari i qeverisë Dimitar Kovalçevski së bashku me zëvendësen e tij për çështje europiane Bojan Maricic u takua me shefin e delegacionit të Unionit Evropian në vendin ton, David Gir. Në takim është përshëndetur qendrimi i Maqedonisë së Veriut në lidhje me situatën në Ukrainë. Kryeministri Kovalçevski edhe një herë vërtetoi faktin se Maqedonia e Veriut ka përcaktimet e veta në përputhje me Unionin Evropian, NATO-n dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe një herë akuzon invazionin rus në Ukrainë. Ambasadori rus në shtet, Sergej Bazdinik, sot është thirrur në Ministrin e Punëve të Jashtme, konfirmuan nga Ministria e Punëve të Jashtme për Mian. Siç thon nga Ministria e Punëve të Jashtme, ambasadori është të rrëzuar notë verbale për atë që Federata Ruse vendosi Maqedoninë e Veriut në listën e vendeve armiqësore. Paraprakisht, qeveria e Federatës Ruse sot e lëshoi një listë të shteteve të huaja dhe territore që bëjnë veprime armiqësore, veprime kundër Rusisë, kompani dhe qytetarëve të saj, njoftoi mediat ruse. Lista i përfshin Austrinë, Britaninë e Madhe, vendet anëtare të Bashkimit Evropian, Islandën, Kanadën, Lituaninë, Monakon, Zelandën e Re, Norvegjinë, Koreën e Jugut, San Marinon, Andorën, Singapurin, Shëbanë, Tajvanin, Ukrainën, Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë, Malin e Zi, Zvicrën, Japoninë dhe Mikronezinë. Edhe në blokun e ditë informativ, do të japin informatën për gjinin më të bukur atë të femrës. Në kuadër të shënimit të ditës ndërkombëtare të gruas 8 marsi dhe në komunën tonë janë organizuar aktivitete të ndryshme. Femra në Dibër ka një traditë të emancipimit dekada me radhë. Sot, kur shënojmë 8 marsin, duhet të theksojmë se edhe më tej ka sfera në të cilën ajo duhet të jetë prezente.
Brëm në qendrën për kulturë u promovua libri i qendresa Musha Paçuku, Dibra në historinë kombëtare, 1908-1913. Faktikisht kjo tregon se në Dibër vazhdojnë aktivitetet e femrës intelektuale. Brëm ku shënuan faktikisht ditën e mësuesi dhe sot ku shënojmë 8 marsin ditën e gruas, qendresa Musha Paçuku tregoi se veprimtaria e femrës në Dibër vazhdon të jetë një lëvizje e fuqishme në shoqërinë tonë. Libri përfshin një periudhë shumë të ngushtë kohore, por të mbushur me ngjarje historike dhe Dibra ka qenë shtylla kryesore në këto ngjarje të rëndësishme të historisë kombëtare, duke ditur rëndësinë e Dibrës dhe adetarëve Dibran, rolin e Dibranëve në këtë periudhë kohore, unë e ndjeva të nevojshme dhe obligim, përveç asaj moral si Dibrane, e ndjeva edhe obligim profesional që t'i drejtohem kësaj periudhe dhe këta vite të cilat i kam shënuar në libër. Keni hasur në pishtërisi për t'i gjetur materialet për këtë periudhë kohore? Në fakt, burime materiale nuk është se mungojnë, por është vështirësia më e madhe ishte se është një periudhë shumë e shkurtë kohore dhe në çdo kongres, dhe çdo vendim, çdo gjë që është shkruar në libër është e detajuar. Domethënë, ekzistonin burime historike, por jo në detaje dhe më duheshte që të mbledh materiale në arkiva, në gazeta të shkruara, në gazeta të viteve 1909-1908, të cilat kanë qenë të rëndësishme të asaj kohe, për të ardhur deri te përfundimi dhe botimi i librit. Ky është botimi juaj i parë, shpresojmë që së shpejti do të kemi edhe botime të tjera. Çfarë ke ndërmend për të ardhmen? Faleminderit, po është libri im i parë. Unë shpresoj dhe uroj vetes që mos ndalem këtu. Jo vetëm për historinë e Dibrës, jo vetëm për të ndihmuar, për të ndikuar në historinë e Dibrës, por për të ndikuar edhe në historinë kombëtare, sepse shqiptarët unë besoj që e kanë historinë më të bujshme se të gjithë popujt e tjerë në Ballkan. Dhe besoj që historianëve u ngelet si detyrë që ta realizojnë me përkushtim detyrën e tyre. Në promovim të librit morën pjesë edhe historian të njohur Nebi Dervishi, por edhe qytetar dhe familjar të qendresa Muçës. Të theksojmë se sot në të gjithë institucionet lokale pati takime dhe urime për femrën, kurse në restorantet, edhe pse jetojmë në kohën e pandemisë, ishin prezent tubimet e femrës. Në komuna Dibër dhe qendër Zhupsi në nivel shtetëror, ashtu edhe në vendin ton, ulet numri të sëmurënve nga COVID-19. Sipas informatave të fundit, dje në Dibër u regjistruan 2 raste të reja të sëmurë me koronavirusin. Të njëjtat burime thonë se 14 persona janë momentalisht aktiv në këtë virus. Nga fillimi i pandemisë e deri më sot janë regjistruar në Dibër dhe qendër Zhup 1.647 pozitiv në COVID-19. Në spitalin modular vazhdon vaksinimi i personave me vaksinën si të dozës së parë, të dytë dhe vaksinën e dozës së tretë. Në përputhje me projektin për rekonstruimin e shëtitores të Dibër, është duke u realizuar aktiviteti hapjes së gropave për vendosjen të druve dekorativ. Ky projekt i komunës së Dibër kap një lartësi prej 7.1 milion denar dhe pritet që së shpejti të përfundojë. Kryetari i komunës Eguran Duka deklaroi se janë aktualisht të bëjnë analiza dhe bisedime rreth llojit të drurit dekorativ të cilët do të mbjellen në shëtitore. Pritet që ky aktivitet të përfundojë në fund të këtij muaji ose në fillim të muajit prill, kur kushtet klimatike janë pozitive për këtë aktivitet. Në gjimnazin e Dibrës 28 nëntori u realizua projekti i 5 me radhi programit Erasmus Plus të Unionit Europian. Projekti kësaj here veçmas ju kushtoi njohje së gjuhës angleze, tolerancës dhe bashkëtesës, ndërsa në të morën pjesë përfaqësues të shkollave të Turqisë, Kroacisë, Lituanisë, Italisë dhe nga vendi jon, Gjimnazi i Dibrës. Koordinatori i projektit Arber Ambari thosë se projekti u realizua në përputhje me programit. Në fund të projektit pjesëmarrësit nga vendet e lartë përmendura pranuan edhe certifikata. Duhet të theksojmë se pas aktiviteteve që u realizua në gjimnaz, pjesëmarrësit e projektit vizituan më shumë vende turistike dhe kulturore si të vendit ashtu edhe të qyteteve të tjera.
Nesër në restorantin Uraniku në Tibër, në organizim të komunës së Tibrës, do të mbahet në kuadër të muajit të gruas tribunë me temën Gritja vetë dijes për mbrojtjen dhe kujdes në shëndetin reproduktiv të gruas. Sipas koordinatorit të këtij aktiviteti, Majlinda Kaba Osmani, të ftuar në këtë tubim janë profesor doktor Topovski, magister Sanja Dostonovska, doktor Afrodita Shalja, doktor Etlira Piperku, doktor Argëtim Fida dhe deputetja magister Arbana Pasholli. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Bashk, miru pafshim.